Turimi të banorëve të Zharzës u ka ardhur fundi. Të lodhur nga mosmarrja e asnjë lloj përgjigje dhe përgjegjësie nga institucionet shtetërore, ata kanë lënë Zharzën për të drejtuar Tiranës. 10 banorë, mes të cilëve dhe ata që prej 3 javësh ishin në grevë urie kundër kompanisë Bankers Petroleum, u nisën në këmbë nga fieri drejt Tiranës. Për shkak të gjendjes të rënduar, grevistët e urisë përdorën karroca. Ata kanë kërcënuar se tashmë grevën do ta zhvendosin përpara ambienteve të Ministrisë së Energjisë dhe nuk do dorëzohen derisa problemi i tyre të marrëzgjidhet. Ata u kanë bërë thirrje të gjithë banorëve të kësaj zone që do bashkohen gjatë rrugës në protestën e tyre përpara Ministrisë së Energjisë. Banorët e fshatit Zharrës akuzojnë Bankers Petroleum se u ka dëmtuar shtëpitë me shpërthimet nëntoksore që përdornin për nxjerrjen e naftës. Një ditë më parë, kreu organit qendror të akuzës Adriatic Lalla u takua me një grup banorësh që protestonin përpara prokurorisë së Fierit. Lalla garantoi banorët se hetimi për dëmet e shkaktuara nga kompania do të vazhdojë deri në fund.